Aktualisht ndodhem në stacionin kufitar të Kakavijes, ku në prag të zgjedhjeve të 14 majit ka pasur lëvizjet e emigrantëve nga Greqia në drejtim të Shqipërisë për të kthyer për votime. Krahas organizimit nga subjektet politike përkatëse, ka qenë edhe dëshira e vetë emigrantëve, të cilët kanë udhëtuar me automjete private për të votuar dhe për të qenë pjesë e procesit zgjedhor të 14 majit. Çfarë është një sinjal pozitiv që bashkëqytetarët tanë që jetojnë dhe punojnë në shtetin fqinë Greqi përfshihen në zgjedhjet lokale. Nëse do flasim për statistika, gjatë 24 orëve të fundit, sipas statistikave zyrtare të publikuara nga policia e Kakavijes, janë rreth 4400 persona, të cilët kanë hyrë nga sportele, kanë hyrë në tokën shqiptare, pra nëpërmjet sporteles të hyrjeve në Kakavije, kanë hyrë në tokën shqiptare dhe natyrshëm kuptohet që pjesa më e madhe e tyre kanë qenë emigrantë, të cilët kanë udhëtuar për të votuar, sepse zakonisht në këtë periudhë të vitit janë rreth 2000 niveli mesatar, hyrjet mesatare në Kakavije, pa bëhet fjalë për rreth 2500 persona të cilët kanë hyrë gjatë 24 orëve të fundit. E njëjta situatë ka qenë edhe gjatë ditës së djeshme, ku në bazë të statistikave kanë qenë rreth 4000 persona. Pra dhe gjatë ditës së djeshme ka pasur interesim për të udhëtuar nga emigrantët për të udhëtuar për të bërë pjesë e procesit zgjedhor të 14 majit. Aktualisht siç e shikoni, në këtë orë të mesditës në Kakavije është një situatë e qetë. Unë bashkëpisedova para pak minutash me përfaqësues të policisë kufitare këtu në Kakavije, të cilët më kanë garantuar se janë marrë të gjitha masat që emigrantët të mos ndeshin probleme, pra në sportelet e pritjes. Berim, nuk e di ka nëse mund ta kemi një informacion, këta emigrantë që vijnë, kanë pikë destinacioni, kanë Himarën, kanë Gjirokastrën, pra nga cila zona janë kryesisht? Kakavija është një prej portave kryesore të hyrjeve nga Greqia në drejtim të Shqipërisë krahas kapshtisës. Kuptohet që emigrantët që kanë udhëtuar nuk kanë qenë pjesë e procesit zgjedhor vetëm në qarkun e Gjirokastrës, po janë sigurt pjesë e procesit zgjedhor edhe në zona të tjera të vendit, ndoshta duke përfshirë si shtat Juve dhe Himarën. Pra, është një interes i shtuar i emigrantëve për të marrë pjesë. Madje konstatohet në dyshim nga vitet e kaluara që krahas subjekteve politike të cilët kryejnë në mënyrë të organizuar udhëtimin me autobus, një pjesë e konsiderueshme e emigrantëve kanë udhëtuar vetëm me automjete private për të qenë pjesë e procesit zgjedhor të 14 majit. Ok, Berim Kore, shumë faleminderit. Nëse mund ta kemi këtë informacion, sepse zakonisht pyetjen, ajo që undi efektivitet e policisë pyetjen ku do shkoni, padyshim nëse mund ta kemi informacionin në fund të ditës ku ka qenë pjesa më e madhe e emigrantëve që kanë hyrë, do ishte një gjë shumë e mirë, por edhe nëse nuk e kemi, është e kuptuar. Faleminderit shumë Berim.